Jemi rikthyer në studio dhe nuk jam vetëm, është bashkuar Jorgo Pulla që besoj në fund muaj apo në fillim muaj është personazhi më i preferuar që mezi presim të na thosë se çfarë kanë parashikuar yjet për muajin. Jorgo, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Kënaqësi mirë se jemi bashkë sot. Si ndihesh nga që nuk e kemi kolegët edhe do jesh pak më i qetë i marrim shenja shtruar? Po pse jo, po kjo është kënaqësi. Edhe ku janë kolegët, është paneli i mrekullueshëm. Si një 100 është njësoj për mua këtu. Drejtësi nuk ka? Luma i që e ka. Dhe vazhdojmë pa humbur kohë me shenjat e para. Fillimisht, na bën një përshkrim të muajit, ky muaj korrik, se jemi këtu për parashikimin e muajit korrik. Si është? Do kemi fat, do kemi më pak fat, para? Muaj korrik, si muaj. Po, si muaj, ky korriku i 2024-s, barazohet me korrikun e para 25 viteve. Çfarë ka ndodhur dikur? Ka ndodhur ndikime shumë të mëdha, probleme, ndryshime, vendime, gjëra të kësaj natyre. Dhe po të vini re, është pikërisht ky muaj ku dalin sekretet e mëdha. Dhe këtu do jemi, do më kujtoni, dhe pastaj do thoni. Po të vini re në fillim të vitit kemi thënë për ndryshimet e vazhdimësisë, problematika të mëdha që ka ndodhur dhe do ndodhin, kjo është në bazë të ndikimeve që ndodhin nga donjëherë, po tani ky korrik është mjaft. Për ne duhet pasur kujdes çfarë themi, ku themi dhe ku e themi. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë për shembull me çështjet ligjore. Po. Do përfitojnë njerëzit e drejtë. Drejtësia, kjo që tham pak më parë. Nuk ka lumë që ka dhe këta do ta kenë. Për njerëzit që kanë probleme, se gjithë problemet që kemi dhe çdo njeri, çdo hap që bën gabime, po duhet i ndrejhi. Nëse e thonë që ajde lëre punë e madhe, është problem. Pra duhet të zgjidhin problemin e tyre. Ka ndikime shumë të mira në ekonomi, ka ndryshime të mira në dashuri, ka shumë ndryshime, vendime shumë të mira merren, por meqense korriku ka të bëjë me familjen, se lidhet gaforja, shumë planete në gafore, me Marsin, me Afroditën, me Diellin, me ndikimin e Hënës dhe ndikimi i Hënës së re që është më datën 6, është prapë në shenjën e gafores, pra janë disa gjëra që ndjekin dhe kjo Hënë do të zbulojë vendet e errta. Kjo ndikon 3 ditë para se të vinë muaj, po të shikoni dhe do shikoni akoma gjëra më të mëdha në ndryshime që po të ndodhin, po ndalin sekrete shumë të mëdha dhe do t'ju thosha, do t'ju drejtohesha njerëzve që kanë probleme në këtë formë ose pa dashje, me dashje kanë ndodhur diçka, është mirë të trokasin. Nëse trokasin, do ta zgjidhin problemin, po. E zgjidhin problemin dhe janë në anën e tyre. Atëherë le të vazhdojmë. Këshillën e dham, kështu që vazhdojmë me dashin. Dashi është një muaj që ka prezencë të mirë dhe mundësi në fushën e karrierës, sepse është një moment mjaft pozitiv, është një moment që do të ketë ndryshimin e madh dhe favorizime që do të ndodhin, të dhjetëqit e dytë ka këtë ndikim, dhe është një mundësi shumë e mirë në çështje pune, sepse një ndryshim i madh që ndodh dhe momentet që kanë të bëjnë për sa përket shenjës së dashit, sepse dashi zakonisht është shenjë zjarri dhe Marsi në krahun tjetër përshpejton disa çështje në fushën e ekonomisë apo udhëtimet. Në lidhje me udhëtimet, mirë është që të kenë pak kujdes në lidhje me disa ndryshime që do kenë tani, duke pasur parasysh Saturni që është në retrograd, ndikohet tani dhe pak ditë dhe do të ndikojnë shumë në lidhje me mënyrën se si ne përgjigjemi kërkesës neve që kemi, ose çështje të punës, ose të asaj që ka duan të bëjmë ne. Pra ne duhet pasur shumë kujdes, jo të nëzitojmë. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, duket se kanë ndikime shumë të mira, dhe të palidhurit kanë shanse fantastike dhe me shumë shenja, por ajo që mund veqohet ka të bëjnë me akrep ose me virgjëresh, ku ndikimi shumë i mirë dhe pozitiv. Por kjo varet pastaj në planetë, ku ndodhen planetet që kanë, sepse nuk mund të themi kombinimi, po të vini re, për shembull, një dashë që mund shkonte me një peshk ose me një ujor ose me një shigjetar, por vjen planetet. Nëse planetet ndikohen janë të njëra tjetrën, atëherë është aja dhe zheja dhe nuk ka shanse të ndahen. Kjo varet një individ pastaj se ku dhe se çfarë. Por mundësit janë të mëdha. Ajo që do të keni, një njohje e re që krijohet në lidhje serioze, ku është momenti, sidomos në 15-ën e dytë të këtij muaji, ku kanë ndikime shumë të mira dhe favorite. Okej, vazhdojmë tek demi. Do t'i bëjmë në mënyrë të përmbledhur që të kemi ritëm dhe të jemi në kohë. Po. Demi duket se është një klim e mirë në plan të parë, por e dyta është sepse do mendojnë shumë për të ndryshuar disa gjëra në fushën e punës tyre. Kanë disa problematika të vogla, ku më përpara ishte jo frika, por është ajo që unë çdo hap që bëj duhet ta kontrolloj, dhe është një moment tani për sa përket shenjës së demit, me pak fjalë duhet të mendojnë pra të veprojnë. Dhe motoja për këtë muaj për shenjës së demit është eci avash sepse nxitoj.
është ndikim dhe imunësi shumë e mirë në lidhje me ndryshime dhe vendime që do të merre, dhe është një kohë shumë e përshtatshme pastaj për punën apo për një firmosje kontrate. Në lidhje me dashurinë, dashuria është ndikimi dhe favorizimi më i mirë, edhe pse janë në shpirt janë shumë të fortë dhe edhe ngadonjëherë nuk bien kollaj në Gratsk dhe është momenti tani që ata të shikojnë çfarë do të bëjnë dhe është momenti më i mirë i mundshëm për të realizuar. 10 ditë qitret ndikohet shumë në fushën sentimentale, sidomos në 15 ditën e parë të këtij muaji. Binjakët. Çfarë ndodh me binjakët? Përqendrohen më shumë binjakët tek financat, përqendrohen më shumë tek ekonomia. Do t'ju vinë një ofertë pune binjakëve. Ashtu ë? Po, e kanë mundësinë dhe do shikojnë dhe do të ndryshojnë shumë gjëra në profesionin e tyre. Edhe pse bën një punë tjetër jo në profesionin e tyre, kanë për shembull gazetari. Dakoste. Por ti bën je një hap më lart në rol drejtues emisioni për shemb, apo diçka tjetër që mund të kenë njerëzit, në fushën e infermierisë, mjekësisë, një hap më lart në rolin e drejtorisë. Pra janë disa gjëra që do të ndikojnë tek binjakët, se binjakët kanë mundësinë. E kemi thënë sepse Jupiteri këtë do bëj. Dhe tani në këtë muaj më i veçantë që është Riku, jep mundësira shumë të mëdha. Në dashuri, pse për binjakët janë çik fajtor për dashurinë, unë e them dhe e them të madhe, edhe pse nuk vendosin, por vjen një moment që do vendosim me symbyllur. Duan apo s'duan binjakët, do vinë vetë çështjet e tilla që do arrin majat. Jo se nuk e kanë, por kanë një të mirë binjakët që nuk tregojnë gjëra të rëndësishme, se e marrin për veten e tyre dhe mirë bëjnë, unë e them. Shkojnë mirë pastaj, nëse si thon. Po, nuk duhet ta mirë është që eksplorojnë, por nuk ekspozojnë. Kjo është anë mirë e binjakëve. Dijoj. Gaforët. Gaforët ishte muaj tyre. Muaj tyre. Muaj tyre ka filluar që është në datë 22 xhanon, po. Ka një ndikim tani. Hënë e re e datës jashtë, në shenjën e gaforës, një ndikim shumë i mirë dhe tepër pozitiv në lidhje me punën, në lidhje me financat. Është një periudhë e mirë dhe ndryshim shumë i madh që do të kenë në fushën e ekonomisë së tyre. Një mundësi e mirë në lidhje me biznesin, blerje, investime që kanë të shenjës e gaforës. Për disa mund të jetë vështërsi e madhe kur bashkëpunojmë me gaforet. Por gaforet pse të shumë shenja, jo një apo dy, duke bërë një sondazh në javën e kaluar që në lidhje me gaforet se më shkojnë të gjithë thonin që jo nuk është mirë, nuk gaforia është e vetmuar, gaforia është kështu, gaforia është kështu. Pse thonte? E thon sepse gaforia është familja. Gaforia është një dhe një bëjnë dyzë, nuk bëjnë nuk asë gjithë tjetër, edhe gaforia është e vetë një shenjë, zodiakale, që është në lidhje me atë që ka është, e drejta, dhe ajo e mbytë gaforen. Dhe gaforen në rrasë e konkreta një, është në rolin më të mirë të vetin të saj, dhe ka i disha shumë të mirë për gaforet, sepse gaforet në anën e punës do stabilizohen, dhe vrapojnë më shpesh se çdua, sepse është momenti i tyre, guvernatori hëna e re u jep mundësi dhe ndryshimi madhë, dhe datës 21 që kemi një hënë të plot, tek britsjapët, por prap ndikohen gaforet, se ka përbal, është një mundësi shumë e mirë, stabilizimi konkret i tyre, dhe konkretizohet një punë shumë e rëndësishme në fushën e dashurisë. Ta një dikë shumë mirë në i pasarës. Është momenti të dhe pëse jo mund të realizojnë. Dhe është koha më ideale dhe më perfekte e zhvillimeve dhe ndryshimeve të mëdha që ata kanë. Disa pjesa të vogla që kanë pasur të palidhurit, është momenti tani që ata do t'i realizojnë dhe do arrin majat në fushën e tyre në ndryshimin e madh që ata do kenë. Dhe momenti është pikërisht tani sepse çdo gjë duan qetësin, mirëkuptimin, besimin. Këto janë tre gjëra që gaforet ka dhe të tjerët nuk duan të ti kenë gaforet, këtu është pak problem, por gjithsesi koha punon për gaforet. Luanët. Çfarë ndodh te luanët dhe çfarë ndikohet tek ata? Muaj është intensiv, aktiv në biznesin e tyre. Kërkon pak vëmendje dhe gatishmëri sepse gjërat e paparashikuara mund të vinë në çështjet e punës tyre. Do të kenë lëvizje nga puna. Shenjë lëvizje nga puna luanët. Do kenë lëvizje qoftë puna më e thjeshta deri tek role drejtuese. E kanë një mundësi shumë mirë luanët sepse luanët kanë dy gjëra kryesore. Për ata që janë në diasporë për shembull, çështje dokumentacioni. Do të rregullojnë. Luan, atë që janë atje do ta marrin. Këta që ndodhen në Shqipëri mund të kenë bën një biznes të tyre, po e mendojnë këtu e 3 muaj. Dhe është një moment tani shumë pozitiv, madje kanë mundësinë e paras dhe një investim që është e kreditimi për shembull për luanët, do marrin 5 edhe do fitojnë 15. E kanë një mundësi shumë mirë, është vetëm unë ngaherë ju e dini shumë mirë se unë them kujdes nga bankat, kujdes këtu, kujdes atje. Po ta vini keni atje. Por në këtë rast se jemi te gaforia, dhe gaforia për na e ka këtë gjë dhe është momenti më i mirë i tyre dhe shumë pozitivitet që ata japin dhe kanë. Në fushën e dashurisë janë pak fajtor. S'kemë çfarë të bëjmë, këtu nuk mund të bëjmë shefin sepse njohjet e reja,
njohjet ose disa çështje që kanë pasur një lidhje janë shkëputur. Nuk janë shkëputur për arsye pse u prish tërezia nga njëherë pala apo pala tjetër, por ndërhyrje të tretëve. Meqenëse ndërhyrje të tretëve, duke thënë që po, e di ç'është puna Fabi, tuk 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 ndjova unë për tyja. Dhe ti vetë direkt tek X-i. Edhe më thua jo pse më thua më ke gënjur, nuk është kështu. Atëherë fajin unë s'kam faj sepse unë shojë dëgjova, por problemin e kishte ti. Atëherë çfarë do të bësh? Intuita jote, ti nuk do të dëgjosh as mbrapa, as para, ato që ti mendon dhe ndryshon. Kjo ka ardhur momenti tani tek Luanët që e kanë kuptuar gabimin që është bërë dhe do bashkohen. Është moment më në fund. Nga e kalura. Po, është momenti më i miri mundshëm sepse një ëndër bëhet realitet. Vetëm disa gjëra që do të kenë kujdes, mund të ndodhen në një pozitë të vështirë sepse marrëdhënia ndryshimit që kanë bën do të mbetet sekret për arsye të punës së tyre, për arsye të disa gjëra sepse ky muaj sjell në zbulime dhe i vjen në pozitë të vështirë në punën e tyre ose në rolin drejtuese, prandaj do të kenë kujdes si dhe në dashuri gjithashtu. Prandaj këtu të pasë kujdes. Okej, okay, vazhdoj me të tjera, Gjorgo, ki parasysh dhe kohën. E di, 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 nuk diskutoj hipi. Virgjeresha thot se ka të bëjnë shumë, ekziston një ndjenjë nxitimi. Edhe unë ju them virgjereshave, mundohuni të arrini kohën dhe do keni suksesin më vonë në atë çka do. Mos shikoni ti merrni gjitha. Fokusoni tek vetëm një çështje ose një punë që keni dhe jo gjitha se do t'i marrin gjitha. Atë keni humbur datë që keni. Është momenti më i mirë për sa për vigjëshave, të 10 ditë të parë kanë ndikime favorite, në 15 ditën e dytë kanë ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv. Është momenti dhe koha më e mirë e mundshme për sa përket karrierës dhe do hidhni hapat e duhura dhe merrni vendimet e duhura në fushën e karrierës së tyre. Në dashuri duket se ndryshimi që do të ndodhi tani në javën e parë të muajit dhe dy javët që do vinë, ka ndikime shumë të mira dhe tepër pozitive në fushën e dashurisë. Një bashkim familjar është një ndikim shumë i mirë dhe tepër pozitiv në vazhdimsi, sepse 10 ditë që i tretë ka ndikime shumë të mira dhe janë do të arrisin qëllimit të tyre dhe është momenti i duhur. Shkojmë tek peshoret. Ku më mirë se tek peshoret? Tanjer. Peshoret është zemra, shpirti, vazhdimësia, korrektësia. Peshoret ka një mundësi tani, si shej ajri që janë, mundohen dhe kanë kohën e tyre për të zgjidhur problemet nga më të mëdha që ata kanë, ndash ligjore, ndash penale. Një blerje ose një pasurë palueshme që ju është marrë me pa të drejtë, do t'ju rikthehet dhe do t'i marrin, në thonjë, mashtrusët, do t'i marrin telefon peshoret, do thotë peshoret, është bërë një gabim dokumentacioni. Ai do t'i merrte për veten e vet. Oh. Po e thot kështu, po. Dhe do vinë momenti, do kujtoni, këtu do jemi. Edhe shkruan dhe i thot, hajde merë, mos i hyjmë këtu mabeti me gjyqe këto. Ja, nuk ti. Zjasin gjyqe, thonë ata, po ta mbyllim këtu. Dhe e mbyllim kështu. Dhe përfitojnë peshoret në këtë aspekt. Peshoret marrin djersën e vet, jo se përfitojnë. Ndikimet dhe favorizimet që ata kanë, është momenti 10 ditë të tretë ka ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitive. Në anën shpirtërore, lidhjet solide kanë ndikim shumë të mirë, sepse peshorët e 10 ditë të tretë kanë mundësinë, sidomos mbas datës 15, kanë ndikimin më i mirë mundshëm sepse të bëjnë dhe hëna e re e datës 6, por dhe datës 21 kemi hënën e plotë që bashkohen gjërat pozitive dhe mundësit. Dhe edhe pse kanë pasur shumë çështje problematike, por kanë qenë gjithmonë në errësirë, por dimi gjë, gjithmonë drita fiton ndaj errësirës. Dhe kjo ka për të ndikuar shumë, sepse do të ndryshojë gjithçka kanë në shenjën e peshorës në dashuri. Akrepët. Akrepët duket se kanë një moment shumë të mirë në lidhje me profesionin e tyre. Do shkojnë në profesionin e tyre si ata kanë bënë me mjekësinë. Kanë bënë me jo mjekësia që do problematika, po do pastrohen shumë gjëra dhe akrepët kanë shumë gjëra dhe problematika që kanë pasur, por do t'i zgjidhin pikërisht tani. Akrepët kanë mundësinë, kohën, momentin. Është pikërisht kush e është gjithë historia e këtyre gjërave është Plutoni. Dhe pse po ndodhin gjithë këto gjëra që dëgjojmë për lajme, kemi Saturnin në retrograd që kthehet, ka 15 ditë që ndikon dhe kjo nxirr gjithçka. Palarat. Po, edhe shumë akoma që do të ndikojnë. Kin kujdes, të kenë kujdes çfarë firmosin. Edhe ata që janë në vend të kyçe, sepse e marrin barrën e rënd për të tjerët. Dhe ka ndikim shumë të madh. Në dashuri, lidhjet afatgjat kanë mundësi në 15 ditën e fundit, është diçka shumë e mirë dhe tepër pozitiv. Shigjetarët duket se është shumë aktiv, ndikim, produktiv, mundësi të reja që ata kanë, koha dhe momenti që është tani pikërisht në çështjet e punës. Një kontratë e rëndësishme bëhet realizohet dhe koha tregon që është me fat që kanë shigjetarët në paran. Në dashuri duket se disa gjëra të fshehta dalin si përfaqe dhe duan s'duan shigjetarët do ta mbyllin këtë çështje se kanë lënë në hije, jo për arsye që nuk duan njëri tjetrin, por mos ta dëgjojnë të tjerët. E dëgjojnë dhe përfundojnë çik më shpejt, do avancojnë me pak fjalë. Sepse kanë një ndikim shumë mirë nga njohja në martesë, kështu që kanë ndikimin e mirë sepse nuk kanë kohë për të ndëjtur. Britçapët
Ku më mirë se bisapet fitojnë një ndikim, një çështje të madhe që kanë pasur probleme në fushën e drejtësisë dhe do ta fitojnë. Kanë pasur probleme në fushën e punës, pa drejtësitë që janë bërë e fitojnë. Është momenti dhe koha, koha më ideale, më perfekte dhe zgjuarësia maturia që i përket bricapëve, bricapët vërtet janë nga dora të ftohtë, por janë nga zemra që djegin. Dhe kjo ka të bëjë shumë me bricapët që janë të fshehtë në dashuri, janë të fshehtë në atë çka ata duhet bëjnë dhe ta realizojnë. Kur e realizojnë, atëherë për ne bricapët janë shumë të mirë, se nuk e tregojnë asnjëherë çfarë duan të bëjnë. Të tjerët e tregojnë nga gëzimi dhe asgjë s'bën. Prandaj themi ngadonjëherë, mos tregoni, mos ekspozoni derisa ta realizoni. Pastaj gjeni në CNN ose në gazetat më të mëdha botërore. Nuk ka problem fare, por pa e bër, jo se jo. Edhe një tek lagja ka marr fund. E mori vesh gjithë Shqipëria. Rëndësi ka ta merren vesh me njëri tjetrin, jo ta marr vesh Anglia, çfarë po bën ti. Kto është problem. Ndryshimet dhe ndikimet janë shumë pozitive, madje në dashuri kanë mundësinë sepse për ata që janë beqar, kërkojnë një lidhje dhe emocioni, kimia i lënë kohë për të shqyrtuar disa gjëra dhe dalin fitimtar në atë çka kanë. Ujorët. Ujorët duket se meqense shenjë ajri japin mundësi në punë, në karrierë, në vendime, në ndryshime, rritje rroge, kanë një të ardhur të dyta çështje pune që do ta realizojnë në fushën e tyre. Meqense vëmendje këtë muaj dhe ndikimi sepse kanë rritje në financat e tyre, po mos harxojmë më tepër se çdo, sepse është problem pastaj më vonë. Në çështje shpirtërore, ndryshimet dhe ndikimet që kanë janë shumë të mëdha dhe mund të përfitojnë nga çështjet e tyre dhe sidomos të 10 ditë të tretë kanë një shans shumë të madh që janë në diaspor për bashkim familjar dhe kjo duket në 20 ditët e fundit, 20 deri me datën 30 ditë e fundit të muajit të këtij muaji të korrikut dhe është mundësia më e mirë e mundshme për ta realizuar. Peshqit kanë fillojnë të kuptojnë gjërat, marrëdhëniet profesionale, personale, janë të kujdesshëm në trajtimin e gjërave, për ata që janë në role kyçe dhe peshqit do jenë në role kyçe dhe kanë mundësinë më të mirë për stabilizimin ekonomiko-financiar. Në partneritet, marrëveshje që do bëjnë është një marrëveshje afatgjatë dhe kjo fillon mbas datës 6, pra 7, 8, 9 që është koha e artë për ata dhe mundësitë që ata kanë dhe ndryshimi më të madh që do të kenë në vazhdimsi për punën dhe paranë. Në dashuri do themi që kem mundësit e zgjidhjeve dhe mund të marrin jo vetëm mundësit në rëndësit veçanë që kanë në punë, por dhe në karrierë dhe në të dyja gjërat ndikimi më pozitiv që ata kanë ndonjëherë në fushën e dashurisë, momenti është pikërisht tani në fejesa dhe martesa. Jorgo të lumë të goja. E ke bërë horoskopin, po ka ishtë bukur sa vera dhe sa pushimet. Të falenderojmë shumë. Ne do ndajemi bashkëtu, ju urojmë një fundjavë të bukur të mbarë dhe ju lëmë të shijoni dhe të mësoni se si përgatitet një tiramisu autentike. Pafshim me ditën e mbarë.